Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrin, ja ku po ritakohemi sërish së bashku me mua Tirona Lilin pikërisht këtu në kanalin në Monitor TV. Tani do të analizojmë pak, do të hamendësojmë në fakt se çfarë është duke regjistruar Selin Bollati. Selin Bollati në Instagramin e saj ka postuar një video ku Selin është shumë e pozicionuar në punë. Do me thënë, me njëherë pas përfundimit të Big Brotherit, Selin filloi me angazhimin, filloi me energjin, filloi me punën e madhe që në fakt është duke bërë në jetën e saj. Tani pyetja më e madhe që po bëhet është kjo. Mos vallë Selina është duke regjistruar ndonjë videoklip, është duke xhiruar që ka këtë veshjen? Me patjetër që jo. Selin nuk është këngëtare, por është balerin, por një balerin me një fustan kaq të gjatë, të mbushur me gur dhe kaq të dekoruar do të mundeshte të vallëzonte. Do thënë, këto janë pikpyetjet më të mëdha që po bëhen. Nga analiza që kam bërë unë dhe duke studiuar bukur dhe qartë videon që Selin ka hedhur në Instagramin e saj, ajo më së shumti mua më asocon në një xhirim apo në një moment fotografish të një kompanie, le ta themi bizhuterish, do me thënë të një firme të bizhuve apo qoftë edhe më tej bizhush, do me thënë diamante dhe gjithçka tjetër. Por duke e parë veshjen luksoze që ka përdorur Selin, le të themi më së shumti asocoj në diamante. Do me thënë, Selin mund të bën një reklam për një kompani diamantesh. E tani të bësh reklama të këtilla, me patjetër që mund të marrësh një shumë goxha të mirë. Mund të jenë kompani të cilat kanë hyrë brenda shtëpisë së Big Brotherit, si për shembull apo firma, siç e njohim ne, apo brande, si për shembull Miluna, që është një ndër brandet që përdoret më së shumti në këtë Big Brother. Do me thënë, ajo që unë po shoh thjesht një Selin e cila është duke punuar jashtëzakonisht fort për ta sjellur këtë projekt. Selina është shumë e lumtur, e ka marrë me shumë energji të mirë këtë projekt, do me thënë po e shijon jashtëzakonisht shumë këtë projekt, po e jeton këtë projektin, e shoh që është duartrokitur dhe po mirëpritet fort bukur nga publiku. Selin duket krejtësisht e ndryshuar, do me thënë prapavia është e përdorur me drita LED pink dhe Selina që shëndrit në to. Do me thënë ka një energji të mirë, ka një dashuri të bukur, ka një pozitivitet të mirë, gjë që në fakt e bën Selinën që të jetë ndriçuar. Se kur do të del ky set video apo fotografi, po më së shumti më asocon në video, besoj që do të jetë në ditët në vazhdim. Do me thënë, nuk është një videoklip që Selin mund të merr pjesë në një nga këngët e saj që lidhet me DJ, do me thënë flas për këngët e saj në kuptimin që lidhen me DJ Onën apo DJ Gimbon, që përfliteshte që do të bëhet një bashkëpunim, me patjetër që DJ Gimbo dhe Selin do sjellin një projekt të tyre, po duke u bazuar në projekte që bën DJ Gimbo, veshja dhe pamja e Selin nuk afrohet fare. Unë mendoj që e gjitha kjo asocon në një reklam të bukur që Selin është duke bërë për një nga brendet më të forta shqiptare.